Çdo emër ka një histori, dhe çdo histori është e veçantë, por disa janë edhe më të veçanta. Janë emra të cilat njoftohen apo vinë në ëndrën e një familjari apo të një personi të afërt të bebit që vjen në jetë. Dhe shpesher prindrit vendosin që ky do të jetë emri që do të mbajë fëmia, sepse ka ardhur në ëndër, sepse ka ardhur si një mesazh nga diçka që është për te i nesh. Ka ardhur me emrin e ti, ka lindur me emrin e ti. Pse ndikohemi kaq shumë dhe pse kanë kaq shumë fuqi ëndrat, do ta bisedoj me astrologen, numerologen, më të dashur dhe më të mirë në Shqipëri, Liza Gjika, mirë se vjen. Mirë se gjeta. Gjithmonë me humor të mirë. Faleminderit. Pavarësisht motit. Dhe pavarësisht rrugës që bën, vjen nga qyteti i Vlorës, sa herë ne dëshirojmë të trajtojmë tema të veçanta. Imagjinon do t'i lësh Vlorën tani? E po ja. Ja që vi. Ja që vjen. Vin si një mesazh këto ëndra? Ëndra është mesazh, e drejta është mesazh. Tani, ëndrat ndajnë në kategorira. Po. Se kemi ëndrat e kemi prekur dhe njërë tjetër këtë temë. Po, kemi folur, por këtë herë jemi pak më specifike. Vinë, jam disa që e jetojmë, shpirti jonë jeton në një vënd, kur ne flem gjumë, dhe më vonë fizikisht në sigur e njojmë atë vënd. Por jemi shumë të ndërgjeshëm, kënë s'kemi qënë kur të ka i vënd, që kjo e deja vua, diçka e tilë. Por në fakt, shpirti ka jetuar atje. Më thënë, jeton shpirti ku ndihet rahat dhe ku ndihet mirë. Po thua që gjatorëve të gjumit, shpirti shkëputet nga trupi ynë dhe udhëton. Sigurisht edhe shkon edhe jeton, jeton atje ku i pëlqen. Dhe këto quhen në greqishtën e vjetër, do më thënë, se ka libra plot të ndryshëm, por nga to që kanë studiuar, quhet teleorama, do më thënë, një telepati me pamje. Ka ëndra të tjera për shembull që nga ushqimet që ke ngrën, ose nga situatat që ke ndërtuar, ke konfuze, gjëra të pamë. Këto janë labirinthe, gjërat që nuk, ëndra që nuk janë të qarta, futu atje, dola këtu takova një shtëpa një, këto janë që ke situata shumë të vështira. Edhe të lënë vetëm një ndjesi ato, një ndjesi nuk shumë e ke të qartë edhe nuk e kujton mirë nga fillimi deri në fund ëndër, po kalon dhe siklete, por e ke ndjesin. Dhe kur qohesh thua shekyr që jam në ëndër, po ka ëndra që thua, sa bukurisha atje në ëndër. E ku tani nuk ditë të ndalojmë ku jemi në jetën e vërtet këtu, apo në jetën e vërtet atje. Do më thënë, shpirti jeton edhe atje, edhe këtu në trupin tonë, do më thënë në jetën aktuale. Kështu që ëndrat janë mesazh, dhe mesazhet vinë nga ëngjit tanë, të gjithë ne kemi ëngjë mbrojtës, që në ndimojnë, kur janë ëndra flasë që dërgojnë mesazhe. Kështu e shpjegon astrologia, në vijat e përgjithshme të themi. Do të bisedojmë gjithashtu edhe me psikologen Vitjona Nano Begeja. Mirë se vjen në Vilën 24, kënaqësi që takohemi për herë të parë së bashku edhe në një studio televizive. Vinë bebet me emrin e tyre, është njoftuar në ëndrën e dikujt. Si e shpjegon psikologjia këtë gjë? Po, psikologjia bazon pak edhe mbi atë se çfarë shkenca, domethënë sjell si në bazë të studimeve apo në gjithë jetën e saj mbi bazë të ëndrave. Dhe normalisht që individi lind dhe lind me një inteligjencë emocionale, që me kalimin e viteve ajo pasurohet edhe nga skemat. Skemat janë skemat gatshme që janë në përditshmërinë tonë. Pra, individi ka shumë të njohur pjesën e skemave të përditshme, kush është nëna, kush është babai, kush është fëmia, kush është ambienti i shtëpisë, dhe nga kjo përcillen në inteligjencë emocionale. Pra, merr ato elementet që i shërbejnë për të integruar në pjesën emocionale. Normalisht që gjatë ëndrave neve funksionojmë pak me anë të skemave, sepse përsa kohë neve jemi në gjendje gjumi, pra jemi shkëputur nga bota reale, ne flasim pak me të pandërgjeshmen tonë, që thellë-thellë, unë i jonë, na i kërkon ato gjëra që në jetën reale neve nuk i kemi të pranishme. Dhe formon, le themi, atë puzzle-in, pjesë-pjesë, bukur-bukur, ashtu si që ne e brëndshmja jonë na e kërkon, e brëndshmja jonë na e shijonë. Dhe jo shpesher këto mund t'jenë të bukra, si sinjale, mund t'jenë edhe të mërzitura, mund t'jenë edhe sinjale shkatruse, mund t'jenë edhe paralajmëruse, mund t'jenë edhe, le të themi, gjejnë ato frikra që thellë-thellë gjenden në të pandërgjeshmen tonë, dhe kemi shumë frikë se mos na dalin në jetën reale.
Në rastin që neve folëm ose prekëm pak, përsa i përket asaj zonjës që e pa në ëndër emrin e vajzës e gjithçka tjetër, thell-thell në gjithë kozgjatjen e jetës saj, skemat kanë furnizuar të pandërgjeshmen. Dhe pikërisht në një moment ku edhe faza emocionale e saj është shumë e prekur, është shumë e brisht, sepse amësia vet, apo të qënurit shtazan, i ngacmon më tepër këto emocione, siel apo nxjerr nga ai sunduku i madh i jetësor, pikërisht ato elemente që neve na gjendën të dashura. Dhe arin që të formoj, le të themi rastin, të ciel një emër që na tingëllon bukur ose ka shumë të brëndshëm, apo diçka që neve duam, apo dhe ato gjëra si që tash më përpara. E brendshmja e personit, e nënës gjeneron, në të rast, jo një mesaj që vjen nga gjyshja që nuk jeton ma, për shëmbull. Shiko, gjyshja ka pasur një lidhje me nënën, dhe si til edhe brezat genetike me njëri tjetrin shkëmbejnë mesaje, që këto mesaje rinë si në formë energjie midis njerëzve, sidomos kur kanë lidhje të ngushta me njëra tjetrën. Dhe dashi pa dashi neve trashgojmë, le të themi, ato energjia, po ato lloj skemash të cilat neve shumë mirë mund t'i brendsojmë dhe themi që i kemi dhe tonat. Gjithashtu, duke rrëfyer kështu në vetë parë, edhe vëlla im, që mban emrin Fation, është një emër që ka ardhur në ëndrën e gjyshes të mamas së babait tim. Do doja që të dëgjojmë një tjetër histori, një tjetër dëshmi, ku emri gjithashtu ka ardhur si një dhuratë e bukur në ëndrën e nënës ishte shtatzën. Jam Claudia, kam një vajz 8 vjeç, për të vendosur emrin e vajzës, kam kaluar një moment emocional. Historia e emrit të vajzës sime erdhi nga një ëndër. Aty një moment më shfaq gjyshja ime në ëndër dhe më fliste dhe më thonte gjithkohës që Claudia, kur të bësh vajzën tënde, do t'ja vendosësh emrin Shoel. Shoel dhe një moment u zjova dhe regjistrova si emër. Në të nesërmen e klikova dhe gjitha dhe kuptimin e emrit të gocës, që të thot drita e diellit. Shoel, drita e diellit. Unë jam Shoel. Unë jam 8 vjeçë. Momente që fillova duke e ndjerë, në momenti kur do vinte vajza, do thoja gjithkohë që kam vajzë, dhe më thonë, dhe pse më ndilte e kundër ta. Por e ndjeja që do kisha vajzë. Fjala e gjyshes në ëndër më dha një emocion. Një emocion që doja shumë shpejt bëhesha nën. Dhe për më tepër kur mësova dhe kuptimin e emrit të vajzës, sepse dhe ëndrën të tillë e pash, një rrezë dielli që shkëlqente. Mami më ka vënë emrin Shoel. Kjo ide i ka ardhur nga ëndra e vet, sepse shtërgjyshja ime ka thënë emrin tim Shoel. Kur më thërasi Shoel, unë ndjehem shumë e lumtur, nga një herë s'ma thoi mirë. Në fillim, me të thënë të drejtën, nuk besoja, dhe në momentin që mua më ndodhi, dhe kur dëgjoja historitë të tila, thoja nuk është e vërtet. Por në momentin që më ndodhi, e besova. E besova që i kësha dhe vajzë. Na solli Shoel energji të mirë edhe rrezë dielli edhe në vilën 24. Përse prindrit kanë frikë që ta ndryshojnë emrin që ka ardhur me mesazh në një ëndër? Sepse kanë frikë nga e panjohura. Do të thënë, ky emër derisa ka ardhur me mesazh, diçka ka. Dhe i bën një smet asaj që i ndodhi se sa të ndryshoi emrin. Do të thënë, s'ka vlera i ndryshimi i emrit. Që ta ndryshoj vetë. Ky është një mesazh, dhe ajo i përmbahet mesazhit, ndjenjën kënaqësi, ndoshta është energji, ndoshta është shumë gjëra nga e panjohura. Këto tregojnë me fakte gjatë kohës pastaj, se për momentin nuk i kuptoj mirë ca gjëra, po gjatë kohës që vazhdon jeta, shikojmë se si e ka ecurin ky njeri. Në fakt emri ka të bëj shumë. Emri është titulli një libri. Kur shkojmë në bibliotekë,
Ne nuk e dim qa libri është, pa e njojtë për shumë atë autorin, por në fund të fundit ne zgjedhim titullin e librit. Nga kopertina. Nga kopertina titullin e librit. Vazhdimisht të mos zgjedhim nga titulli dhe nga kopertina. Ja që ajo është. Ajo është, se gënjemi apo nuk gënjemi, dhe më tanë apo shgënjemi për ta, ne zgjedhim titullin, e kupton, po emri ka të bëj shumë, është goditës. Emri të bën me fam, emri të njëllos, emri ka të bëj shumë. Është medalja. Pra, mund të themi se emri përcakton edhe fatin ton, apo ndikon në fatin ton? Pa tjetër. Deri diku, emri është, le të themi, ajo pararoja që neve fillojmë të ndërtohemi si individ. Mendohet që emri është prezantimi jon i parë, dhe mbi bazë të emrit shoqërohen edhe gjithë, le të themi, karakteristikat tona si personalitet, por nga ana tjetër, mos harrojmë edhe pjesën që vetë personalitet e kemi neve në dorë që ta bëjmë këtë emër, le të themi të japim ato nuanca këtij emri që neve kemi. Dhe pikërisht emri mbart edhe karakteristikat, për shembull një emër i fort, nuk e di, për shembull po marr, më thoni një emër. Brunilda. S'po shkojmë larg. Brunilda është një emër që se nuk dua t'i hy kësaj pjesë shumë, por që Brunilda në vetvete lëshon ëmbëlsi, ka atë peshën sepse është emër i gjatë, është emër që mbart me vete një peshë në personalitetin e vet, ëh. Është një emër që e distancon veten përkundrejt karakterëve të tjerë. Kështu që dashi pa dashi neve bëhemi pjesë të veshjes së emrit që kemi. Ne ala, do thënë diçka tjetër, në qoftë se emri është shumë i gjatë, elementat janë tipa që i zvarrisin gjërat, si mbas emrit. Po, tipa që kanë emrat e shkurtër, tregojnë që janë më konciz, janë më të prerë, janë më konkret, më dhe ndaj dhe gjënden, edhe logot që gjënden, mlidhen dhe goditet, e kupton? Emrat e gjatë janë pak të vështirë, edhe në thënë, edhe në veprime, mund tjetë shumë i bukur si e për të mëmërsira. Po ko apo i si e ndryshet tani këto veprime? Nuk janë ma ta emra. Shumë emra janë hequr dhe nga gjendja civile, se ishin të vjetër. Dhe njerëzit ndiheshin shumë keq kur thoshin emrat e tyre. Se i vini gjyshes... Janë emrat e papërshtatshëm kryesisht, jo sepse janë të gjatë apo sepse kanë ndryshuar. Jo, të papërshtatshëm. E kupton, domethënë, emri flet shumë. Emri është bam. Emri është ndërton karakterin. Sipas emrit merr karakterin. Dhe sipas datës që ke lindur. Emri dhe data që ke lindur. Pse? E kanë frikë. Edhe nuk tërhiqen nga mesazhi që ka ardhur në ëndër për të ndryshuar emrin që ndoshta kanë patur edhe alternativa të tjera apo ndoshta edhe i kanë thirrur bebi deri në një moment në bark një emër tjetër, por kur ka ardhur mesazhi me një ëndër, atëre kanë vendosur që ky do të jetë emri, ky është fati. Liza kapi pak përpara dhe është pikërisht frika nga e panjohura. Normalisht ne vendërtojmë këto skema tona. Dhe jemi shumë, le themi, të kapur ngushtazi nga këto skema, sepse duam t'i ofrojmë vetes siguri. Në momentin që neve kemi tendencën për t'i prishur skemat, jo vetëm në ëndra, jo vetëm nga emrat, por edhe në përditshmërinë tonë, ndjejmë një lloj, le themi, dyshimi se a do jetë e dukur apo jo. Dhe jemi më mirë, shkojmë më shumë pro asaj që neve themi, shikose, e kemi edhe një le themi fragment të sigur të kësaj dhe ajde mbështetemi këtu, se sa ta ndryshojmë komplet, sepse nuk e dim se çfarë na pret pastaj. Kështu që thash individët punojnë shumë me skema, janë shumë të kujdesshëm ndaj skemave dhe vinë totalisht në mënyrë të pavedishme, bën pjesë e jona. Janë ëndra dukuri fenomene paranormale, të cilat na përcjellin mesazhe të forta. Janë kode. Ka shumë njerëz që janë kode të cilat jo të gjithë ne dimë ti përkthejmë. Ka njerëz. Edhe të arrim të marrim mesazhin. Sigurisht, ka njerëz që i përkthejnë. Ka dhe libra shumë, por duke i futur në përgjithësi, jo se janë konkrete, se ëndrat janë të ndryshme. Të gjithë njerëzit janë të ndryshëm. Po. Dhe çuditërisht ëndrat i shikojnë të ndryshme. Kështu që edhe në për libra që lexon, përmbledhin të ndryshme. Pikërisht. Nuk do shikojmë të gjithë të njëjtën ëndër. Përmbledhin gjërat më esenciale, sa mund shikosh peshtin ëndër, shikoj dhe unë. Po. Po varë si qysh tek dhe ku, në çfarë pozicioni, më kupton këtë desha të theksoja më tepër. Kështu që janë të veçanta, janë të ndryshme si mbas situatave, veprimeve, pozicionit ku ndodhesh ti, çfarë pret ti. E kupton? Këto janë disa mesazhe. Po. Dikur i thoshim telegrame. Janë kode, po nëpërmjet të ëndrave njerëzit janë vërtet të pasur. Sepse kanë parë ëndra disa shifra dhe kanë lozur. I kanë vënë në lëvizje këto. E kupton? Dhe u kanë ndryshuar jeta totalisht. Domethënë, këto janë disa kode,
Puna është që duhet i mbash mend. Të gjitha nuk i mbajmë mend. Nëse ëndrat janë afër mëngjesit dhe ne i mbajmë mend me përpikmëri, kjo tregon që ky është një mesazh. Se gjatë natës ne shikojmë shumë ëndra, po nuk i mbajmë mend. Po. Dhe ëndrat bën një veprim tjetër. Lidh memorien tonë me realen, me të kaluarën. Shpesh herë shikojmë ëndrat atje ku kemi lindur. Shpesh herë, domethënë çdo lloj situate, ne vemi te vendi ku kemi lindur. E kupton, domethënë kemi këtë lloj lidhjeje. Kështu që ëndrat bëjnë një kanë një rol të jashtëzakonshëm. Mbajnë memorien gjallë. Tjetër punë se janë ëndrat për shkakun që dërgojnë mesazhe, pa ato kryejnë një funksion tjetër veç këtyre, veç kodeve këto e këto e këto. Kështu që ka njerëz që përkthejnë shumë. Është e rëndësishme simbolika që ka një objekt i caktuar që shohim në ëndër apo është shumë e rëndësishme ndjesia që të lë. Kur ne shikojmë një ëndër, e mira është që të mbajmë mend ngjyrat, vendin apo individin. Po ngjyra ka të bëj shumë, se është veprim i shpejtë. Është veprim i shpejtë në ëndra. Në qoftë se dëshirojnë të mbështesin njëra tjetrën në argument, ngjyra është veprim i shpejtë. Nëse ti në ëndër shikon lizën, po. Edhe ishme një fustan të kuqë të ranë në sytë, do të thënë, në kohën që unë të pyes ti e ke shkon në mendje ëndrën. Atëherë ti ke një veprim të shpejtë, do të vi një veprim i shpejtë. Për diçka që ti pret, s'ka lidhje fare me lizën aty që ti e pe në ëndër, por ka të bëjë ngjyra që të ndihmon ty. Pra, është ngjyra ajo që po të përcjellë mesazhin. Sigurisht, ose vendi ku ka qenë pikërisht. E kupton? Janë kode pra, duhet të zbërthesh këto kode. Ndërkohë, nëse e fusim pak në aspektin psikologjik, ëndrat përgjithsisht ato që mbahen mend janë ke pjesa e preremit, që themi ne, ose pararemit, që është ai gjumi neve sapo kemi rënë. Se më pas individi kalon në gjumë të thellë edhe energjia e tij fillon që të ul atë punën e trurit dhe ëndrat nuk mbahen mend ose nuk prodhon truri energji të tillë që prodhoi dhe ëndra. Përgjithsisht në psikologji ëndrat ndahen në disa grupe dhe individ të ndryshëm mund të shohin të njëjtën grup ëndrash. Si për shembull individ të ndryshëm që nuk njihen fare përjetojnë të njëjtën ndjesi, sikur bien nga lartësia. Sikur janë duke i thithur ato rërët e Egjiptit që janë duke. Dhe të gjitha këto në vetvete janë gjetur le të themi disa përgjigje për ato se çfarë shohin. Edhe në këtë rast luan pjesë shumë pjesa e simbolikës. Pra se si simbolika simbolizon ato se çfarë ti ke së brendshmi, po prap flasim për nivelin e të pandërgjeshme së njerëzit. Pra në momentin që ti bie, që hidhesh nga diku, ti përjeton ndjenjën e lirisë, atë liri që ti nuk e përjeton në momentin real. Në momentin që ti themi që zhytesh diku apo mbytesh në ujëra të turbullta, është pikërisht ajo frika ndaj diçkaje që ti nuk e ke të ditur se ku po shkon, por mundet apo mendon që mund të ndodhi dhe kjo. Dhe kjo është frika më e madhe që ty të bën që ta shohësh, të ka paniku pikërisht. Dhe këto janë forma, ashtu siç e tha dhe Liza, janë forma sinjalesh që ka diçka që ne nuk e dim apo nuk kemi plotësisht sigur dhe pikërisht ëndrat është ai introspeksioni që na i jep të dukshme. Na jep veten ta shohim si në pasqyrë, jemi ne spektatorët e vetes tonë. Pra, në këtë rast ëndrat janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme. Janë shumë të rëndësishme, po të tregoj diçka të vogël para një jave. Nuk e di ku isha, s'ma jam mend fare dhe grupin shoqëror pa ëndër. Po. Nuk para i mbaj mend ëndrat, që isha drejta. Ndoshta dhe shikoj, ndoshta dhe shikoj, nuk e di, po besoj që shikoj. Këtë ëndrën e mbajta shumë mirë mend, po di të them aspektin e fundit. Bashkë pusë të mija që doja t'i vishja, ishin me baltë dhe unë ishtu i vatutje. Po. Kur u zgjova, thash bo, do smurem. S'kaluar 24 orë, unë smuram. Do më thënë, përktheva ëndrën time, duke ditur këtë, në qëse bje këpuca e pasta... Po ishte përmbushje profecie. A di Djola? Se është çështje që ëndrat futen pak e fenomenet paranormale, dhe në qëse ne do të flasim për parashikim të ëndrave, është pikërisht, nëse neve do të pranojmë që ëndrat janë parashikuese, është një element paranormal dhe paranormali në vetvete para nga latinishtja do të thotë diçka kundra. Pra që as shkenca fizike apo një shkencë tjetër arrin t'i japi përgjigje. Pra ndryshon nga pjesa normales. Dhe deri diku është pikërisht përkthimi asaj se neve çfarë shohim në ëndër, a duam ta pranojmë neve apo jo? Se ka edhe shumë shpesh raste që neve shohim diçka në ëndër, po themi që jo, nuk ka për të ndodhur dhe nuk e bëjmë pjesë tonë. Problemi që ndron kur neve duam shumë që atë se çfarë neve kemi parë,
ta bëjmë pjesë jetës tonë dhe ne sugjestionojmë veten në këtë pjesë. Është si ajo pjesa kur ti ke hyrë në biçikletë edhe mendon me veten tënde që un tani do bie. Dikur do ndodh. Ne dikur do ndodh edhe ti bie dhe thua, "Shiko, e parashikova këtë gjë." Patjetër. Por që ndodhin dhe këto. Duhet ta mbajmë shënim ëndrën kur zgjohemi. Në qoftë se ëndra është e pastër, simbolet. Në qoftë se ëndra është e pastër, duhet mbajtur shënim. Un kam një ëndër shumë interesante, por nuk kam kohë të ta shpjegoj. Që më ndryshoi jetën. Ta japim gjithë kohën e botës. Që më ndryshoi jetën. Mua më ndryshoi jetën, është e gjatë, është pak e vështirë. Mua më ndryshoi jetën e vërteta. Ajo ëndër më ndryshoi jetën, e cila nuk mund ta përktheja atë periudhë. Po. Por me kalimin e viteve ndjeva, është një ëndër që e ke parë në rinin tënde, po. E kam parë në rinin time. Po. E ke mbajtur shënim. E mbajta shënim, atë e mbajta rastësisht shënim, jo se mbajta ëndrën. Mbajta simbolin, shkruajta atë që un pash. Edhe pikrisht atë natë un kam qenë me 40, se më përkoi koha që ishin e 40-tat e mamas time. I kalova faza shumë të vështira. Shikoi këtë ëndrën. Po. Edhe un ngrihem, rastësisht se gjithnjë flija me një libër, edhe un librat nuk i palosem, duke sikur e prish fletën, po i kthej përmbys siç është, asi ku e kam lënë. Dhe në të njëjtën kohë e mbaj dhe shënime. Po. Ose nënvizoj. Çfarë bëj? Në kapakun e saj un kisha shkruar çka kisha parë. Pa i vërën si fare, të nesë me isha shumë së morë, shumë rëndur, shtërëvatë në spital, isha me temperaturë nga grykët, nuk i vura veshin. Vite, vite më vonë, më kujtua kjo simbol, për ku e kësha parë se më e mëndë fare. Po këto vite kështë kaluar shumë edhe unë isha në një shtetë tjetër. Por diçka më silte në mëndje, diçka më silte, çfar ishte se dhja. Çuditërisht, kur këthejmë në Shqipëri, vetëm, mbas 7 viteve se s'kishim letra, mi kishim vjedhur dhe shpinë, dhe gjëja më e mërshtme ime, unë s'kisha ndonjë kapital të madh, kisha librat. Po. Sepse i dashuroja librat, lexoja shumë. Dhe te pragu derës që ishte tërhequr dera kështu lidhur me një tel nga gjitonët, gjej një libër. Po. Tek ai libri ishte përmbys gjej këtë. E njeha këtë simbol. Dhe pasaj bëra lidhjet e mia që të gjitha. Dhe gjatë atyre viteve të kishe marrë informacione dhe dihet i përkthejes simbolit. Unë kisha ecur në ato gjurmë. Kisha ecur në ato gjurmë. Por ky simbol që pash atje, më kujton të diçka dhe unë nuk e gjeja. Nuk e dija, kur pash librin që kisha shkruajtur, e ka pas situatën time se ku ndodhesha, dhe unë po plotsoja pjesët e mia, tëk, të gjitha me radhë. Është shumë e çuditshme dhe Bruna. Pa vedi e ndime, pa ditur, pa pasu në mendje do me thënë që do ndishonte. Po se kështu vinë ëndrat. Unë nuk e kisha idenë qa ishte ajo, dhe se kisha vëndë deshim fare. Mbas shumë vitesh, e kuptam më shere, Ndas shumë vite shikoj në te dera ime shikoj këtë libër. Shikoj pikërisht ato që kisha shkruar. I vetmi libër që më kisha ngjerë në shtëpi drejt të haj. Si duket kur i ka vjedhur ai ka rënë. Tamam. Ta ka lënë ta marrësh. Po ta ka lënë ta marrësh edhe të marrësh. Asgjë nuk është rastësi me këtë. Atë që doje të lexoje. Asgjë nuk është rastësi. Asgjë nuk është rastësi. Çdo njeri vjen me qëllim. Çdo njeri që takojmë ka një qëllim. Ka një qëllim të caktuar. Na ma gjepsin ëndrat. E kanë këtë fuqi. Të na magjepsin, ndoshta të na mbajnë edhe të na bëjnë të hymë në mendime, panikosin, të kërkojmë të kuptojmë më tepër, të përpiqemi të gërmojmë aty mes rreshtash, mes situatave apo mes ndjesive që kujtojmë. Tani jemi në një periudhë tjetër që gjërat do t'i shikojmë më konkrete, edhe më të pastra, ose për të vënë ato pikën mbi i, ose për të plotësuar këto puzzle-et, sepse siç e kam thënë, një epokë mban 2000 vjet dhe jemi te ujori, që shikojmë gjëra shumë të çuditshme. Ato që ishin fantashkencë sot ne do të jetojmë. Dhe ke vëndeshin telepatia deri dieti e shikoj, mendoj Elizën dhe për një javë takoje. Të dukesh dikur si Liza, ti e takoj. Sot e ke konkretisht bam bam, në të njëjtën kohë. E mendove Elizën të erdhi. Domethënë veprimet janë akoma dhe më të shpejta. Sepse janë rrymat këto, energjia e jashtëzakonshme. Dhe shumë nga ëndrat dhe mund të lexohen, të shtjellohen, ti jetosh, të bësh. Domethënë, kemi hyrë në kohën e veprimeve më të shpejta të këtyre gjërave. Tani me gjithë zhvillimet e teknologjisë, edhe sa shumë informacion mund të marrim, përsëri nuk i shkojmë dot për kthimin të një ëndre deri në fund. Sado që shkenca ka avancuar kaq shumë. Shiko, janë gjëra që shkenca sado që të shkenca apo teknologjia le të themi jo shkenca. Teknologjia ka avancuar aq shumë, por shkenca edhe për pajisjet të cilat vjen në shërbim edhe në dispozicion. Neve mund të masim vibrimin dhe gjithçka tjetër, po është e pamundur që neve t'japim një
një definicion apo të shohim se çfarë kurdiset brenda mendjes njerëzore. Freud ju deshën kaq e kaq vite, ngriti një teori të vetën totalisht mbi atë se çfarë ëndrat përkthenin dhe u mbështet mbi sot e kësaj dite ka pasues të tij, pra është një gjeneratë e tërë që na jep informacion. Por që mendoj që përsa ko është unike dhe pazbuluar, ëndra është e bukur. Është e bukur sepse gjeneron një lloj energjie që vjen nga individi, jo nga teknologjia, jo nga gjërat e prekshme. Ka për të mbetur ashtu. Unë më thal, po kur e shikojmë që kjo është një energji e jashtëzakonshme dhe ne e shikojmë në ëndra, mund të vijë që mund të jetë realitet, kjo energji shumë e fortë. Jemi gjithnjë duke i kërkuar gjërat. Tani na orientove drejt një teme tjetër dhe na bëre që të mendojmë kaj shumë në qoftë se jemi duke jetuar realitetin, apo realiteti është ëndra. Unë ju falenderoj shumë që ishit në Vilën 24 sot. Faleminderit edhe ju. Uroj që mbrëmjen e sot me të shihni ëndra të bukura dhe të bëhen realitet. Miropafshim. Faleminderit.